nuk e di, fazat përcaktuara në të cilat kalon një njeri pas ndarjes? Ndarja është një nga proceset më të vështira psikologjike. Ka disa procese, jo domosdo proceset kalojnë njësoj të gjithë personat, marrin të njëjtën mënyrë renditje, por mund të themi që janë disa standarde. Në fillim personi refuzon, sepse duhet të kuptojmë dhe një element shumë të rëndësishme të ndarjes. Parë nëse ndarja ndodhë si rezultat i një lidhje pa e shoqëruar me martesë apo me praninë e fëmijëve, dhe janë dy procese shumë të ndryshme, pra në marrë një mënyrë të ndryshme të mënyrës e të menduar, por në përgjithësi njeriu refuzon, pra mekanizmi i parë mbrojtës në cili përdorë kryesisht njeriu në momentin që kupton që një situatë, një marrëdhënie nuk mund të shkojë më shumë se sa ka shkuar, dhe përgjithsisht e refuzon atë që është duke, po themi, luftuar mendimi me emocionin. Sigurisht më pas njeriu për shkak të këtij refuzimi kupton që kjo marrëdhënie nuk vazhdon më shumë se kaq, dhe nëse shoqërohen me elemente tradhtie, mbi emocioni nga krahu tjetër, sigurisht fillon dëmërimi i natit. Sigurisht që ka dhe persona që mëtej kalon edhe në depresion, pa do të thotë që tërhiqen, mbyllen në vetvete, dhe më pas është procesi i të pranuarit. Por jo domosdo çdo njeri e kalon në këtë lloj mënyre apo i kalon këto faza të gjitha. Pra ka persona që mund të mbivendosin njëra tjetrën, por në përgjithësi kjo është mënyra të cilën njihet. Pastaj njeriu bën diferencat nga varësia e situatës, pra kryesisht nëse ndodhet divorci ose ndarja në familje, kjo është më e gjatë, është më e vështirë. Çfarë bëre unë tek personat që janë në familje, pa që kanë fëmijë? Vërej që ky refuzimi për të pranuar ndarjen ndodh brenda martesës, pra së pari ti ndahesh në mendjen tënde, pra pa ndodhur divorci, sepse procesi i parë fillon në mendje. Dhe ajo është elementi më i rëndësishëm për njeriu, pra ndarja që fillon në mendjen e njeriut. Dhe më pas ndodh që pas 2 vite, kur njeriu ka bashkëtuar me personin të cilën është ndarë, në mëndë në ti vjen procesi i divorcit. Pra çdo kush ka mënyrën e ti se si ndahet me një emocion. Askush nuk është më i mirë apo më i keq, nuk bëjmë dot krahasime, duhet respektuar për Po, da Sara, po. Tani, nuk është i keq një njeri që bashkjeton 2 vjet me një njeri me të cilin në kokën e ti është ndarë? Është një njeri mirë ky, pra qen ka njësoj të dy këta dhe asnjëri s'ka gabim. Po të flas si një individ që e ka jetuar në lëkurë një divorc. Nuk më duket procesi se si ndahet një individ, pra nuk po gjykojmë nëse jo, me qenë se analizuat, me qenë se konkretisht analizuat rastin e një divorci, i cili sigurisht nuk është i thjeshtë kur ka fëmijë në mes, sepse vendimi për të marrë është e vështirë, është i vështirë për të marrë, por shumë më të vështirë e bën kur njëri nga partnerët zgjohet 2 vjet më vonë pasi në mendjen e tij e ka mbetur. Duke sigurisht kthehen ata fazën e përgatitjes së Sara, pra ka nevojë njeriu të përgatitet një po quhet një herë fillimisht. 2 vite i duhen që të përgatitet. E kthehen ata 2 vite mbas se do i duhet më shumë apo më pak, nuk e di nëse ndajmë dot. Si i duhet 2 vite që të përgatitet mundar? Vetëm thellon problemin për palën tjetër, po nëse kjo është tani historitë më vete, do dalim pastaj që do bëjmë terapi psikologjike të dia bashkë këtu. Jo, psikologjia. Po, ta dëgjojmë se psikologjia do të bëjë deri në fund mendimin dhe shpjegimin e Ksena, po të lutem. Jo, replikat s'kan në gjë se jo, ta përfundoj. Do vasi kur tha, nuk ka njerëj që e përjeton mirë apo keq ndarjen, secili e përjeton në mënyrën e vet. Jo, sa që nuk ka gabim asnjë nga, domethënë asnjë nuk është s'ka asnjë faj. S'ka asnjë faj. A kemi një shpjegim dhe të pyetjes së Dasares për të dhënë përgjigje?
për ta kuptuar drejt. Pra kur është procesi i ndarjes, çdo individ e përjeton sipas mënyrës së tij. Dhe nuk mund të gjykojmë nëse po nuk është përjetim të gënjesh partnerin tjetër 2 vjet. Nuk është çështje përjetimi më. Duket ndonjëherë da Sara mirë që gënjen partnerin, po gënjen dhe veten. Nuk do as vetë ta pranosh dhe pastaj krijohet gjithë kjo rrëmuja ose ajo gënjeshtra që mund të jetojmë, mund të jetojë një çift. Me gjithë respektin, nëse mbase ju po flisni në parim, po unë po flas në praktik në lidhje me këtë. Po flas si person që e ka jetuar në lëkurë. Vetëm ta dëgjojmë po Eksena se kemi dhënë në Skype dhe lidhja është pak e vështirë. Prandaj themi që për çdo individ, pra nuk mund të krahasojmë individin me dikë tjetër, mënyrën se si e përjeton, sepse ndarja është krejtësi shumë personale, varet nga faktorët dhe situatat. Ndodh që një person i duhet një trasti që të kuptoj që duhet të ndarët nga partneri. Pra du të që çdo individ sigurisht që ka mënyrën e vetë, ka momente që gabon në mënyrën se si e perceptonë, pa tjetër që kjo është për të por, nëse flasim si individ, çdo individ dhe nuk ka faj një njeri, po të pyes, po përsëris pyetjen, nuk ka faj një njeri që ka nevoj të trathoj për të kuptuar që nuk do më të ri me partneri? Është pa faj? Da thajtë, më lejta bëjdo një pyetje ty me qenë se po pyetë dhe Eksenën. Jo, prija të përgjigjet pak këta. Po gjukojmë faj, pra, e më të shpërë të kuptojmë procesin që si kalon një individ. Po dramat brënda një, dramat brënda një procesi divorci janë këto, për të cilat ju jeni duke folur, dhe kam përshtypjen që si psikologi duhet a dini mirë këtë gjë. Da Sara, unë. Mendoj. Janë të ato të mos thënat që zvarriten. Për të mos i hedhur fajin as njërën spalë në qift, në qëse vërret me ndonë që partneri, burri, për 2 vite ka jetuar një jetë gënjeshtër, ka manipuluar vetën, partneren, po dhe vetë gruaja, s'ka rritë ta kuptojnë këtë 2 vite që ai po sforcohet, kështu, apo mos vetë dhe gruaja s'do ta pranoj që jemi drejt ndarjes, po ka të vështirë, dhe fakti që se thot, le themi, vëm fajin burrit, pse nuk e tha, po gruaja nuk e kuptoj dot në këto 2 vite, po them 2 vite, më fal, nuk po dua të marr rastin. Jo, po kjo personal, që po them tani, kjo që pyetje që po bën ti tani është më tepër për të vendosur patjetër një fajtor, edhe të vësh me zor fajtor. Jo, ti them ti balancojmë, ti vendosim pak më peshore. Ti gjesh patjetër dhe një fajtor tjetër. Kjo është ashtysh pak me zor. Puna është për të thënë gjërat ashtu siç janë. Unë nuk do funksionoj kur mendoj, kur gjykoj dhe logjikoj me metrin e një njeriu të padrejtë. Unë do gjykoj me metrin e Dasarës që mendoj që është i drejtë. Dhe në momentin kur gjërat nuk shkojnë, duhet bisedohet dhe nuk mund të imagjinoj dot brenda një martese të mos bisedoj dot me njeriu me cilin kam 10 vjet që flen në një krevat. Është e pa imagjinueshme kjo. E thën kështu. Pastaj njoh dhe vështirësin, kuptoj dhe vështirësin, sidomos kur në një familje ka dhe fëmijë në mes. Por duhet ekzistoj përpjekja, prandaj është zonja psikologe atje, që çifti të shkojë te psikologu, të bëj terapi psikologjike, edhe të kuptojë, është për të ndonjëherë akoma sepse ka filluar një krizë në çift. Kështu duhet funksionoj, kështu funksionon botën perëndimore. Do ta bëjnë të dy. Nuk e toleroj dot. Me gjithë respekt, jo pa respekt gjanëm se nuk e njoh fare psikologen, por nuk e logjikoj dhe nuk e toleroj dot në një program televiziv që një psikologe të dalë dhe të thotë që nuk ka faj asnjëri nëse njëri nga partnerët gënjen 2 vjet. Kjo nuk është, nuk do shkoja kur të bëja një terapi psikologjike pas një divorci tek një psikologe që mendon kështu. Na kemi një përgjigje.